jashtë loje, çfarë ka ndodhur mes Efit dhe Lori Hoxhës? Siç dihet nga të gjithë në tashmë, Efi nuk u nda mirë me drejtuesit të Top Channel, ndërsa shumë personazhe të spikatur të Big Brother VIP 2 gjeten vend në televizion edhe këtë sezon të ri, por Efi mbeti jashtë. Së fundmi ndjekësit në një pyetësor në Instagram kanë vënë re dukje se ish banorës e Big Brother VIP nuk ndiqet më nga drejtuesit e Top Channel në Instagram. Faleminderit që më the se nuk e dija, pretendon Efi pa ndarë se çfarë ka ndodhur, ndonse nuk ka ngruar të postojë pyetjen. Më tej ajo shpëtur sepse nuk e shohim në ndonjë program, për këtë Efi shpreh se nuk ka gjetur ende diçka që i përshtatet.